Gary Lineker edhe Sokol Kushta. Po Kushta është kjo e flokë zezë. Për Vasil Rucin s'kise në i batut, po për Lineker duhet kesh pa tjetër, kam përshtive një episod për treguar. E kam tre goli me zero. A i shpa, ora ti flet me gola, ti s'kene vojë. Fituam. Arrëzëtan ka një gjëtë të dy, të më thëmë, kanë qënë misionar goli të dy, kanë bërë gola dhe Lineker dhe Kushta, janë të dy në studio të këndshëm. Të dy janë të lirë shumë. Të dy të lirë. Gary Lineker është ndaluar në Angli, Sokoli vjen rallë, po atë që ka e thotë. Edhe ka shumë pak futbolistë, brezë Sokolit, më parë, se më mrapa, janë të requr, kanë byllur gojen, shumë gjera që nuk i përqenë, nuk i thonë do të në studio. I thonë në rrugë. Kjo është 1-0 në Vlorë. Ndeshje në Vlorë, po. Shumë veta nuk e dinë, se shumë veta e dinë vetëm dy parazimet. Po, po. Kjo është për mua suksesi më i madh. Një futbolit shqiptar. Një skuadrë shqiptare në... Që trash Barcelona në shëndër. Atë Barcelona që foli... Që ndë shustër të uzgabër? Po, po. Gjithë.